Ana Morova flet për titullin. Derbi Drita Gjilani vendos shumë çka për vazhdimsinë e sezonit në BKT Super League. Në anën e intelektualeve, kjo ndeshje shihet si një ndër më të rëndësishmet. Ndeshja në asnjë është ndeshja më rëndësishme e këtij sezoni sepse do të na thotë shumë për historinë më të tjashme sepse dihet që ne vim nga dy humbje rradhazi dhe gjithsesi do të luftojmë vetëm për fiturë. E rëndësishme për shkak pikëve, sepse po vim pas dy gabimeve tona, ku do të jenë shumë të rëndësishme që të fitojmë këtë ndeshje. Vlera e derbit padyshim që është e lartë, e forma nuk është se vlen shumë. Na çdo ndeshje hyjmë për fitore, normalisht që edhe në derbi do të hyjmë për fitore, por si do që tjetë, ndeshje derbi edhe janë tri rezultatet të mundshme. Për fatë mirë, në derbi nuk njef as klasifikime, as statistika, por thjesht duhet të pregaditesh, duhet të tregosh dëshirë më tepër se kundështori për ta fituar. Por, si kur për çdo ndeshje, edhe derbi jep 3 pikë për fituesin. Për ne si futbolista duhet ta shohim këtë ndeshje si ndeshjen e radhës, pavarësisht se është një derbi që krejtësisht janë te kjo ndeshje. Shpresojmë dalim me pikë të plota edhe nga kjo sfidë dhe vazhdojmë rrugtimin e gjatë që kemi deri në fund të kampionatit. Përkundër rezultatit përfundimtar në këtë super ndeshje, nga të dyja taborët besohet që sezoni nuk vendoset nesër. Kështu që nuk do të jetë si kampionatet e kaluara për shembull që nëse një skuadër ikë 6-7 pikë pas taj bjen nga gara. Kjo nuk do tjetë këtë kampionat, sepse derin fund do të kemi kampionat rivalizus, jashtë zakonisht rivalizus. Nuk do të dorëzohet Drita në asë një moment, sepse ka ende shumë pikë në loj, edhe pse do vështirësohet realisht shumë, sepse do ngelimi shumë brapa. Aktualisht, Gjilani ka grumbulluar 26 pikë, kurse rivalet e qytetit kam 5 më pak. Derbi nr. 3 Gjilani në këtë sezon, luhet e Ajntën me fillim në orën 13.